Mjeshtri Ismail Kadare që emancipoi ndjeshëm letërsinë shqipe dhe nxori atë nga periferia duke I dhënë një frymë tjetër modernitetit, feston 86 vjetorin e lindjes. Vepra e Kadares prezentohet si një krimtari sui generis, duke çelur shtigje të reja estetike dhe stilistike, ndërsa është rrokur nga lexuesit në mbar botën. Njohës dhe studiues të librave të poliedrikut të letrave shqipe janë bërbashk në aktivitetin e organizuar nga Akademia e Shkencave. Jean-Paul Shomse dhe quen Ismail Kaderen, një disidens letrare në botimin e fundit. Doja të pozicionohesha si një person që ishte I ndjeshëm ndaj luftës së Kadares, I cili ka vërtet kënaqësinë se ka krijuar një kundërkëngë funebër përballë propagandës mashtruese staliniane, vlerëson në të njëjtën kohë se vepra e tij u dëmtua rënd nga kufizimet e tiranisë. Krimtaria e Kadares nuk I përfilli dhe I ka përceu dukurit letrare regresive të kohës, pasi kishte përshafuar parimet më të avancuara të cilat I transmetoi më së miri, ndërsa studiuesit Saverina Pasho dhe Bashkim Sheu thonë. Studiuesit I referohen pak a shumë me të njëjta terma veprës madhe të Kadares, kësaj mbretërie të librave të Kadares, qoftë me Ismailand apo me Kadaria, tregon flet pikërisht për këtë, për interesin e madh që vepra paraqet edhe për kritikën. Shtrohet pyetja, si shpjegohet që një letërsi e tillë ka ekzistuar në një regjim totalitar, nga që Kadares e njohur në Francë, frika e mbërhoqën se duke dënuar Kadaren do krijonte padashje një sozhenicin shqiptar. Ka qenë edhe një dëshirë e mbërhoqës, do thosha, që ky shkrimtar I madh t'i skalisë monumentit. Gjë që nuk ndodhi. Letërsia ka aftësinë të shndrojë emocionet në fjalë. Ismail Kadare, përmes korpusit të veprave të tij, shtrihet në gjithkohësi, duke lënë një pasuri të çmuar në kanonin letrar shqiptar.